Horoskopi ditor e hënë 8 dhjetor 2025. Dashi. Sot është një mundësi për vetë reflektim dhe për të marrë në konsiderat perspektiva të reja. Hëna ndikon në sferën tuaj shtëpiake, duke ju ftuar të përqendroheni në çështjet e shtëpisë dhe familjes. Ndërrimi i roleve mund të jetë ndriçues, pasi diskutimet sjellin zbulime që ndryshojnë kuptimin tuaj. Natyra juaj aktive lulëzon në dinamika të tilla, duke inkurajuar durimin dhe mendimin. Marsi rreshton aspekte në dukje komplekse, duke nxjerrë në pas sfidat ndërpersonale që ja vlen të adresohen. Sa i përket karrierës, kreativiteti energjizon detyrat e përditshme, prandaj ndërmerrni hapa të guximshëm. Intuita juaj sugjeron një ndryshim domethënës, por vetëm nëse dëgjoni me vëmendje. Konsideroni ekuilibrin midis kokëfortësisë dhe fleksibilitetit, veçanërisht në marrëdhënie. Shikoni përtej mosmarrveshjeve sipërfaqësore për të gjetur harmoni në të vërtetat themelore. Financiarisht, qartësia del nga analiza e detajuar, duke nxitur rregullime të kujdesshme buxhetore. Mbrëmja premton qetësi. Relaksohuni dhe rimbushni energji. Praktikat e mirënjohjes mund të përforcojnë pozitivitetin ndërsa e kaloni ditën me besim dhe shpresë në masë të barabartë. Demi. Ndikimet qiellore të sotme nxjerrin në pa durimin, veçanërisht në vendin e punës. Tranziti i Mërkurit inkurajon të menduarit praktik që i udhëheq përpjekjet tuaja në mënyrë produktive. Komunikimi është thelbësor pasi mund të hasni keqkuptime. Lundroni këto me vendosmërinë tuaj të zakonshme. Pozicioni i hënës nxit vetanalizën, duke ndezur kreativitetin në projektet personale. Përqafojeni këtë energji për të gjetur zgjidhje për pengesat e vjetra. Marrëdhëniet mund të kërkojnë një prekje të butë sot. Tendenca juaj natyrore për të ushqyer nevojat e ekuilibrit me dëgjimin. Prandaj u jepni të tjerëve hapësirën e tyre. Financiarisht, Venusi inkurajon rishikimin e investimeve dhe planifikimin për sigurinë në të ardhmen. Është një kohë e mirë për të rivlerësuar qëllimet dhe për të bërë zgjedhje të kujdesshme. Nga ana shëndetësore, aktivitetet mbështetëse si meditimi ose një shëtitje në natyrë mund të sjellin paqe. Përdorni mbrëmjen tuaj për të kënaqur me rehatin. Kaloni kohë me të dashurit ose angazhohuni në hobi që sjellin gëzim. Balanconi kohën e lirë me reflektimin personal mes atmosferës së gjallë të sotme për pasurinë personal dhe emocional. Binjakë. Konfigurimi astrologjik i sotëm thekson përshtatshmërinë. Me Mërkurin që sundon shenjën tuaj, komunikimi lulëzon, duke ofruar mundësi të reja për rritje. Natyra juaj e gjithanshme do të shkëlqejë, duke ju lejuar të përballeni me sfida të ndryshme. Krijimi i rrjeteve mund të çojë në bashkëpunime të papritura, qëndroni të hapur ndaj njohjeve të reja. Hëna thekson dëshirën tuaj për të mësuar. Merrni në konsiderat të zhyteni në një libër të ri ose të filloni një hobi. Jini të kujdesshëm që të mos e teproni me hapjen e tepërt të vetes. Në marrëdhënie, sharmi juaj ma gjeps, por nevojitet ekuilibri për të siguruar që po jepni përparësi edhe lidhjeve të thella. Financiarisht, shqyrtoni me kujdes transaksionet për të shmangur shpenzimet e tepërta. Ndikimi i Jupiterit mund të çojë në blerje impulsive. Merrni në konsiderat qëllimet afatgjata para se të merrni vendime. Perspektivat e karrierës mbeten të qëndrueshme, megjithse mund të ndiheni të shqetësuar. Kërkoni projekte që kënaqin kuriozitetin tuaj. Angazhimet e mbrëmjes duhet të synojnë relaksimin. Relaksohuni me muzikë ose art. Kushtojini vëmendje shëndetit duke ndryshuar rutinën tuaj për të ruajtur nivelet e energjisë dhe për të rritur mirëqenien e përgjithshme. Gaforria. Sot thekson rëndësinë e harmonisë së brendshme dhe lidhjeve ushqyese. Hëna në një shenjë të pajtueshme sjell thellësi emocionale në ndërveprimet tuaja. Shtëpia dhe familja marrin fokus, duke ju inkurajuar të adresoni çështjet e pazgjidhura me dëmshuri. Njohuritë intuitive do të udhëheqin vendimet thelbësore. Profesionalisht, lejoni që instinktet tuaja ushqyese të udhëheqin. Bashkëpunimi në ekip përfiton nga prekja juaj empatike. Kreativiteti rrit detyrat rutinë, duke ftuar zgjidhje inovative për sfidat aktuale. Marrëdhëniet mund të kërkojnë komunikim të kujdesshëm për të parandaluar keqkuptimet. Besojini intuitës suaj për të udhëhequr shkëmbimet e përzemërta. Financiarisht, jini të kujdesshëm. Një shqyrtim i afërt i shpenzimeve mund të zbulojë fusha për përmirësim. Jupiteri ndihmon planifikimin, duke i parafruar përpjekjet me qëllimet e ardhshme të sigurisë. Sa i përket shëndetit, përqendrohuni në rutinat e ekuilibruara për të ruajtur mirëqenien emocionale. Mbrëmja ofron ngushëllim në hobi personale ose momente të qeta me të dashurit.
Shijoni këtë kohë për të rimbushur, duke forcuar lidhjet që mbështesin udhëtimin tuaj. Kultivoni mirënjohje për të ruajtur perspektivën përmes rrymave emocionale të sotme. Luani. Energjitë e sotme ju ftojnë të përqafoni leadershipin me hir dhe kreativitet. Dielli ushen vetbesimin tuaj, duke fuqizuar iniciativat që dëshironi të ndiqni. Natyra juaj karizmatike i tërheq të tjerët drejt ideve tuaja, duke e bërë këtë një kohë të shkëlqyer për sipërmarrjen e ekip. Ndërsa kërkoni njohje, mos harroni të balanconi egon dhe bashkëpunimin për të ruajtur harmoninë. Mundësitë financiare mund të shfaqen papritur. Shfrytëzoni aftësitë tuaja bindëse për të negociuar kushte të favorshme duke qëndruar të bazuara në praktikë. Marrëdhëniet lulëzojnë në ndikimin tuaj të ngrohtë. Megjithatë, kujdesuni të mos dominoni bisedat. Mirëpritja e pikpamjeve të ndryshme thellon lidhjet emocionale. Profesionalisht, pasioni nxit produktivitetin, por jepini përparësi detajeve për të arritur rezultatet e dëshiruara. Sa i përket shëndetit, ruani mirëqenien duke qëndruar aktiv dhe duke u angazhuar në argëtim shoqëror. Mbrëmja premton pushim, angazhohuni në përpjekje krijuese ose relaksohuni me argëtim. Vetëshprehja është qelësi, duke lejuar intuitën t'ju udhëheqë drejt projekteve personale që frymëzojnë gëzim. Pozitiviteti juaj rrezatues përmirëson çdo aspekt të ditës suaj, duke nxitur rritjen në mënyrë të shkëlqyer. Virgjëresha. Sot është një ditë precizioni dhe gjykimi. Ndikimi i Mërkurit mpre aftësitë tuaja analitike, duke e bërë atë ideale për të marrë me detyra të detajuara. Besojini natyrës suaj metodike për të përballuar kompleksitetet me lehtësi. Jeta profesionale paraqet sfida që kërkojnë përshtatshmëri. Qasuni situatave me fleksibilitet për të gjetur zgjidhje inovative. Një rutinë e strukturuar rrit produktivitetin. Komunikimi mund të zbulojë të vërteta të fshehura, bëni pyetje dhe kërkoni qartësi. Marrëdhëniet përfitojnë nga vëmendja juaj ndaj detajeve. Balanconi kritikën me empatinë për të thelluar lidhjet. Financiarisht, investimet kërkojnë shërtim. Rishikoni planet për rritje afatgjat. Venusi inkurajon buxhetimin, ndërsa Jupiteri le të kuptohet për mundësi të fatit. Shëndeti kërkon fokus. Përfshini vetëdijen në aktivitetin fizik për ekuilibër. Mbrëmja është ideale për organizim, duke sjellë paqe në mjedisin tuaj. Relaksohuni përmes projekteve praktike ose kënaquni me hobi që sjellin kënaqësi. Ndërsa mendimet qetësohen, reflektoni mbi rritjen personale dhe përputhni veprimet me qëllime. Ushqeni këtë energji harmonike, duke gjetur kënaqësi në çdo përpjekje të vetëdijshme. Peshorja. Konfigurimet qiellore të sotme theksojnë ekuilibrin dhe diplomacinë. Venusi, planeti juaj sundues, rrit ndërveprimet shoqërore, duke inkurajuar marrëdhënie harmonike. Sharmi juaj lehtëson zgjidhjen e konflikteve, duke çuar në lidhje të forcuara. Profesionalisht, bashkëpunimi rezulton i dobishëm ndërsa lundroni në dinamikën e ekipit. Zgjidhjet krijuese dalin përmes brainstorming kolektiv. Drejtësia mbetet thelbësore. Sigurohuni që vendimet të marrin në konsiderat pikpamje të ndryshme. Financiarisht, Saturni sugjeron kujdes. Rivlerësoni planet për të mbrojtur nga grackat e mundshme. Marrëdhëniet lulëzojnë në mirëkuptimin e ndërsjellë. Dëgjoni me vëmendje nevojat e partnerëve për të rritur intimitetin. Nga ana shëndetësore, balanconi aktivitetet, duke përfshirë relaksimin për të aktivizuar rutinat e kujdesit për veten. Mbrëmja ofron qetësi. Angazhohuni në estetikë që frymëzojnë bukurinë dhe paqen. Rrethoni veten me art ose muzikë për të kultivuar qetësinë. Përdoreni këtë kohë për vetanalizë, duke parafruar vlerat personale me veprimet e jashtme. Ndërsa mendoni për ekuilibrin, kërkoni harmoni në të gjitha aspektet e jetës. Besimi në intuit udhëzon veprime të menduara mirë, duke hapur rrugën për përmbushje të qëndrueshme dhe rritje personale. Akrepi. Lëvizjet planetare të sotme inkurajojnë vetanalizën dhe eksplorimin e sferave të fshehura. Intuita juaj e thellë amplifikohet nga energjia e hënës, duke udhëhequr njohuri të thella emocionale. Jeta profesionale kërkon planifikim strategjik. Vlerësoni motivimet me saktësi për të përballuar pengesa. Besojini instinkteve tuaja, reflektimi që të zbulon mundësi transformuese. Marrëdhëniet kërkojnë cenueshmëri emocionale. Bisedat e sinqerta zhbllokojnë lidhje të thella. Marsi nxit pasionin, por zbutni intensitetin me empati për të shmangur konfliktet. Financiarisht, shërtoni investimet më të rrezikshme dhe përputhni zgjedhjet me qëllime të afatgjata. Jupiteri shpërblen durimin me perspektiva të mbara,
duke theksuar kohën në përpjekjet. Nga ana shëndetësore, ekuilibri mendje-trup është parësor. Angazhohuni në praktika restauruese si meditimi. Mbrëmja fton për sjatje, krijoni një hapësirë të shenjtë që nxit paqen. Mbajtja një ditari ose shprehja artistike ndihmon vetëzbulimin. Përqafoni misteret brenda, duke lejuar që ndjekjet metafizike të ofrojnë qartësi. Besojini procesit të zbulimit të vërtetave personale, duke gjetur forcë dhe mençuri në thellësitë e udhëtimit tuaj. Shigjetari. Energjia sot është e gjallë, në përputhje me shpirtin tuaj aventuresk. Jupiteri nxit entuziazmin në ndjekje të reja, duke inkurajuar të menduarit e gjerë. Një ndjenjë e etur për të udhëtuar mund të frymëzoj plane udhëtimi ose eksplorim intelektual. Profesionalisht, kërkoni mundësi që sfidojnë perspektivën tuaj. Inovacionet sjellin njohuri të reja dhe rezultate të jashtëzakonshme. Marrëdhëniet përfitojnë nga kjo dëshirë. Përqafoni përvoja të reja dhe aventura spontane për të fuqizuar lidhjet. Komunikimi nxit mirëkuptimin, megjithse durimi është i nevojshëm për të shmangur debatet filozofike. Financiarisht, keni kujdes nga shpenzimet e tepërta. Jepni përparësi kursimeve të lidhura me rritjen e ardhshme. Shëndeti kërkon aktivitet. Angazhohuni në ndjekje fizike që rrisin nivelet e energjisë, duke promovuar mirëqenien. Mbrëmja premton inovacion, eksploroni ide të reja ose angazhohuni në biseda kuptimplote. Mbani një mendje të hapur, duke mirëpritur pikpamje të ndryshme për perspektiva të pasuruara. Ndërsa udhëtoni gjatë ditës, vlerësoni momentet e zbulimit, duke lejuar kuriozitetin t'ju udhëheq. Universi mbështet kërkimin tuaj për mençuri, duke udhëhequr miqësitë dhe ambicjet në mënyrë autentike. Britsjapi. Fokusi i sotëm është ambicia dhe këmbëngulja. Ndikimi i Saturnit rrit ndjenjën tuaj të përgjegjësisë, duke inkurajuar vendosjen e qëllimeve. Ndjekjet e karrierës përfitojnë nga qëllimet e kujdesshme, duke nxitur progresin në projekte të strukturuara. Ndërmerrni hapa të llogaritur, duke siguruar që veprimet të përputhen me vizione të afatgjata. Marrëdhëniet lulëzojnë në dialogun e bazuar. Nxisni mirëkuptimin duke shprehur mendime të qartë. Qasja juaj e drejtpërdrejt kultivon respektin, megjithse ekuilibri është çelësi për ruajtjen e harmonisë. Financiarisht, vlerësoni me kujdes investimet, duke u përqendruar në stabilitet. Rishikoni planet buxhetore me zell, disiplina hap shtigje drejt sigurisë. Nga ana shëndetësore, rutinat meritojnë vëmendje. Merrni në konsiderat rregullimet për të rritur nivelet e energjisë dhe qëndrueshmërinë. Mbrëmja është ideale për reflektim. Meditoni mbi arritjet dhe vendosni qëllime që rezonojnë me vlerat personale. Ndjekjet krijuese ofrojnë relaksim. Kënaquni me aktivitete që frymëzojnë dhe rigjallërojnë. Përqafoni ritmin e sotëm, duke gjetur kënaqësi në produktivitet të shoqëruar me vetanalizë personale. Besojini pragmatizmit tuaj për t'ju udhëhequr drejt rritjes së ekuilibruar, duke krijuar një rrugë të përmbushur përpara. Ujori. Klima astrologjike e sotme stimulon ndjekjet intelektuale. Urani, sundimtari juaj modern, ngarkon shpirtin tuaj inovativ, duke promovuar ide të freskëta. Detyrat profesionale fitojnë vrull përmes të menduarit origjinal. Përqafoni strategji të pazakonta për rezultate të jashtëzakonshme. Bashkëpunimet gëzojnë shkëmbime të gjalla, megjithse qartësia duhet të udhëheqë komunikimet. Marrëdhëniet lulëzojnë në mirëkuptim. Respektoni perspektiva të ndryshme për të forcuar lidhjet. Angazhimet shoqërore frymëzojnë kreativitetin, por sigurohuni që kufit personal të respektohen. Financiarisht, reflektoni mbi aspiratat, duke hartuar plane për pasuri të qëndrueshme. Mundësit mund të lindin papritur, besoni gjykimit intuitiv. Nga ana shëndetësore, përqendrohuni në qartësim mendore. Angazhohuni në praktika të vetëdijshme që ushqejnë mendjen. Mbrëmja ofron pushim. Kënaquni me hobi ose mblidhuni me bashkëmoshatar me të njëjtat mendje. Eksploroni shprehjet artistike që stimulojnë mendimin, duke inkurajuar kreativitetin e relaksuar. Balanconi inovacionin me aktivitete themelore, duke nxitur mirëqenien holistike. Dëgjoni burimet frymëzuese, duke i lënë njohurit të çojnë përpara ambiciet. Shfrytëzoni energjitë e sotme për të udhëhequr idet, duke transformuar ëndrat në realitete të arritshme. Peshqit. Energjitë e sotme nxjerrin në pa empatinë dhe kreativitetin në çdo përpjekje. Ndikimi i Neptunit ngre intuitën, duke rritur ndjeshmërinë. Jeta profesionale përfiton nga vizioni juaj unik. Ndani zgjidhje imagjinative për të kapërcyer sfidat.
Lidhuni me kolegët përmes emocioneve, mirëkuptimi juaj nxit bashkëpunimin. Marrëdhëniet thellohen me ëndra të përbashkëta. Siguroni transparencë për të kultivuar besimin. Dëgjoni në mënyrë aktive historitë të dashurve, duke ofruar mbështetje të sinqertë. Vendimet financiare kërkojnë aftësi dalluese, besoni instinkteve, por qëndroni praktik. Saturni sugjeron shqyrtim në sigurimin e stabilitetit afatgjatë. Nga ana shëndetësore, jepni përparësi mirëqenies emocionale. Përqafoni praktikat që freskojnë shpirtin dhe trupin. Mbrëmja premton frymëzim. Eksploroni rrugë krijuese ose angazhohuni në relaksim reflektues. Zhytuni në muzikë ose art duke lejuar që shprehja emocionale të lulëzojë. Meditoni aspiratat duke I parafruar qëllimet me veprimet. Ndërsa ëndrat udhëheqin rrugën tuaj, besoni në të padukishmen, duke endur empatinë në jetën e përditshme. Vlerësoni lidhjet që ushqejnë shpirtin tuaj, duke përqafuar mençurinë e butë të sotme për një udhëtim harmonik. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.